Gelina, pas kam rime marrë dhe një përgjigje prej Gjavet Halitit nga Partia Demokratike e Kosovës, ani pse më ty se kena po në për studio televizive. Po të pak të mbuë kësa e po. Qaj e më rëndësi. Qa me ndimi ki, mërgjimtor, qa lakmije duen me marrë prej ne, e qka na prej atyne. Po, paka shumë që ato që i thanë, na pak e kena luksin e kohës, kena ko me pikafe, kena ko me dalë, ata mdo këtë e ka njetën veç punë, shpe, kër vinë Kosovë, ma ndek naqën, se i kanë krejt me orar, na qështja bojmë vetet. Po di, njo që, jo po për ko, krejt mune me gjithë ko me dalë e krejt e sene, po di. Ka shumë sene që mune me mësu prej mërgjimtarëve dhe ata prej neve, për nejse, s'po i në detaje, se ta është filozofeja ne. A e kena Gelinën? Po, e kemi një lidhje direkte, Gelinën prej Sheshit, e cila ko me i pyt mërgjimtarë, sa është, a ka ndëshirë ma shumë marë nuse nga Kosova, apo me gjithë një në diasporë? Ose vajzat nëse kanë qefë burin nga Kosova, apo në vendin që jetojnë. Hajde të shuojnë. Oqe, Gelina, përshëndetje. Përshëndetje Andi, përshëndetje Ajda, vjen Roma. Roma Gelin, që është kemi sonte? Mirë, ja, mirë edhe sot. Ju që shene? Mirë, që edhe na me nëzi po presim. Mi do gju qytetarë që ka kanë me thonë për pytjen të ndë. Edhe mi provokua, ashtu që është dhe në ti. Masive që ka lëzut pyt. Gelina... Do këtë ka pak probleme teknike? Gelina nuk po të dëgjojmë. Gret, mikrofoni diçka nuk po i bën Gelinës. Gelina, për na dëgjën? Qështo na i harë edhe intervjisat kër i bojna në teren, se ty s'ka rasti gazetari të rinit, tap e merë dikon shumë të rëndësishëm. Me qenë se jena të kjetë tem. Sa shalëmëre. Regjia, e këna Gelinën gashme... Se s'pi pritë të andit me dëgju përgjigje. Jo se e kom e dhune diçka me thonë. Të e pritë Gelinën si vitin e ri. Nese, diri sa një dhe Gelina, që ka isha të thunë është e siguran një prononcu që është te për i rëndësishëm, e gjiran, edhe në fund e shë që s'ka bozone. Gelina, mirë të na erdhen. Mirë se ju gjeta, apo më dëgjani që tash. Për dy të nërë. E, mirë. Do me thonë së ma në dëgju të pytjen mu. Jo. Të kom bo me gjesë dhe të me durë di shka të bo, po... Okej, unë e thash masive që ka lëzut pytjen për qytetor, e unë e përdu mas pari mjë ngutës juve, mjë vetë juve. A e kështë gjithë një vojzë apo djallë shqiptor, apo që nuk është shqiptor juve? Okej, mirë që e bune këtë pytje se tu dasht me diskutu me ajden kesh. Për mu, nuk lunë rëndësia është vojzë nga Kosova, po me nej lunë rëndësi, po shqiptore me kunë, së më rëndësia se mundet me qenë shqiptore, po që jeton jashtë. Po kryesoria shqiptare me, qaj është për mu më rëndësinë. Okej, do me thonë të huja ju. Jo, shqiptare. Okej, do me thonë vë shqiptare më rëndësinë. Nuk në shëjë. Gjelin për mu e dëndë, Kosovës. Normal, babika, jemi shqiptare ju. Hajde, Gelina. Ti shojnë që dhe tojnë. Nga të smaja, që është dëndë të. Valoj. Ja, nuk do është të më nëllë. Mirë, Roma. Hajde, të në këta njerë, së të në nëllë. Mirë, Roma. Që shë? Gelin, ka frisu. Mirë, Roma, a je mirë? Frisu që dhe të atë këtë pytjeve tua. Mirë. Nga cili vend je mas pare? Gjermanis, jam. Dhe i Gjermanis, oke, hajde dhe nëjë shoki o të letë bashkan gjitët këtë, hajde dhe te. Oke, nice. Që që keni emrat? Mërgem. Balmir. Mërgem? Lindush. Ikzofshe, për do kene që jeni tri, ka sa vjeti kene? Ta për në vjeti, kam. Ta të në vjeti? O, sa i ri. Në mëjt. Në zetë. O, kuku, që për më do këtë vjetja. Oke, e kam një pytja për juve. Do me thane, e të një krej në Gjermani? Oke.
A e kishe të marrë një vajzë shqiptare apo nga vendi juaj, do të thonë të Kosovës, a nga vendi ku jetoni? Haj po filloj pi teja më sfare. Ti fillon ja kë. Jo. Më mirë gat mirë atje. Okej, okay, a kishe marrë të huja në shqiptare që jetoni? Ja, shqiptare. Shqiptare. Po. Më thon tjetër ju. Ja, jo, tjetër jo. Ani apo mund të më gjen nga teja atje ajo? Jo, s'po ka shans. Prenema. Ja. Se? A nështë se ke lypë, alo? Nështë këmë lypë edhe së përko. A së përko? Ja. Në Kosovë apë të pëlqejnë vajzat? Ka do të mire. Amo... A lasën të lypë. Okej, okay. Si e të lypë, hajde të? Edhe unë e du shqiptarë pa tjetër. Vështë e kështë preferu ma shumë Gjermani me marrë një se pe këtu ujtë. Se bre këtu ujtë nja boleta atë të nëje procedurë. Shumë probleme. Probleme, okej. Okay. Ja, kështë mërë të Kosovës. Kosovës? Do më thanë ti këto me gjithë. Pse? Ja, në Gjermanisë fishën sens. Kështë me thanë be... Spa lidhe janë atje. Arogantë. Arogantë. Këtu ma shështë nushme. A t'ka pëlqyna i qikë dhe i qëtash ajo? Kejt. Kejt, po t'pëlqyna. Qështë do më gjithë krejt ti? Qaj është problemi atje? Se po kishë në studio, se përndryshe jemi live, e po kishë në studio me përgjigjën tone. Okej, do më dhënë krejt qikat për të pëlqaj, kanë, tash pas kam jetë në shta veç në njona me të zhjithë ty, ti se pas ke problem. Yeah. E këta djem tjera, a jetu një ashtë në Kosovë? Krejt jashtë, krejt jashtë. Për ime, hajde pak e lata, ati një kem. Djem, hajde fojnë në edhe ju. Këta dhe që tash gjireshin me telefona, edhe tash ekën. E, what's up? Prejtë të shtoqe. E, kalu fshim mirë, djem. Falemin derit. Të shtoqe. Të shtoqe. Pa, pa im derit, tëng. Mirë ma, djem, a mi mi nëjdo shpak? Skin po, na falë. Okej, s'po dogjeni që s'keni kam çaj. Shumë prëngut kem. Na kanë të lypnuse, përshfisojnë çdo minut pushimet. Hajde, hajde, hajde. Mirë Rama. Që që e një a jeni mirë? Mirë, ama, në shpe. A jenë tri, a? Okej, a jenë djemë të tu, apo? Po, që kjo jemi. Okej. A jetën jashtë? Po. Ku jetën e? Gjermani. Okej, e kom pra një pytje për ju, e masi këta jenë tri, alo? Jenë halo? Jo. Okej. Më jetë, as më jetë, shtu. E këshë djallin tënë, me marë një vajzë të hujën që së shqiptare. Për qef jo? Ama qovë se i bëllqen ati normal që e lo? Ani ama për para kështë pas qaf me zgjedhë në Kosovë, vajzën, apo jashtë? Si, ja, kështë. Po, që së si, po. Normal. A, kodhë të shka të po të? E shala në Kosovë, jo. Kosovë, jo, pëse? Që është ma mirë. Ama ljarë që është ma mirë? Ai, Kosovë, jo, e shala. Ani apo thu me gjithë hujën krejt, a? Smjeti, me më njëgumë ma smjeti. A je i martun të? A? A je i martun të? Një 7 herë. Një 7 herë? Edhe i herë mujë. Okej, a ti ma bilet shtot ata? Kshaj, ka japin rajtë qëto. Po. Ja, ja. Ma smjeri, pas ke punë të. Po. Gra ka bërë më samë. Rahat. Ja, lajnë. Ne, se me pa e gojët është më qef kam, ama do senë që ka i kom pa vetë shumë Kosovë. Nuk përpeqeq, do më thanë. Apo? Jem prishin, ja. Jem për dhesh në kështu se kom problem heq, ashtu. Po, po. Jam i lirë vetë, në të kom qepë, lëmi pa, mo dhe se në tira si... Qa po nije, qa po shohet, qa po katastrofë. Okay. Më konë, që qa ta? Qa ta ma kanë prish pak se kështu, okej, okay, për qef, po. Me shpëllon, pe i përvoje, për folje, se jem prish shumë. Në është ta botë ma mirë, se na shqiptarët e kemi këto gjithë, i shala botë ma mirë. Inshallah. Faleminderit. Natën e mirë, kalofshi mirë, tëng tëng. Ai dama se patë një pyetje se ishin të fol. Jo, po ai njerëz ta kanë problem me martu një herë, ai shtot. 7 herë. Çata ju kanë bua bajat edhe nëse nga Kosova. Nëse se po më duket bëni hajgare, veç ke hajgare e mirë. Me rama djem, a mi ju njallë shpak. Po më duke të Kosovës, janë se s'fënallën. Ha, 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 ha.
Hajde, Gerina, Gerina. Hajde, unë po mundon atash me gjithë ma tri, që s'jën menuse. Jo, pëtëna i vajzë. Kështu që po mdollin ma shumë qifte. Mirë Roma djem, mirë Roma. Nalën i bre një minët. Nalën i një minët. Qa u bo më re kështu, sa të s'ko ka dita jam e me fat. Në fakt nota, se po arraj që nota është. Gelina, provën do shta në i vojzë, dhe pse vojzë a shumë shtirë që ndalën para kamerës. Që e provova vojzë, po nuk e nalë. Ajde që bobi e për dhët nalë. Që e dhe të në studio se kam probleme, më nalë në rrugë dikush me kamerë, jo se s'kom ko. Roma. Mirë Roma. Oh, hajde, ma më fëndë, unë nalë, që shjeni, a i nimi. A jo që a ne jashtë apo në Kosovë? Jo, jashtë. Djali juj? Po. Oke, a i keni veç djali? Jo, edhe dy i vajza që atje për parë. Oke. A që arre, kam një pytje për fëmijët e juj, kur të rritën edhe ma shumë. Nuk. Si dohet, ka probleme teknike, Gelina, me mikrofon, po me gjithatë, ashtë që sharita me ja ledzu gojen, kësaj zonjës ta me qef këto. Me qef, po. Që ta e kuptum. Do me thonë ma shumë pat, qytetarë që kanë dëshirë me i gjetë nuset këto në Kosovë. Ashtë mirë që tash? Që Gelina ne kemi? Po, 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 po. Po, Gelina. A është mirë që tash, apë nga dëgjëni? Dihar mirë është. Okej. Ata që shkesh të i pytë, jetojnë në rëthin të Shtutgardet, që shkesh të i pytë, ama për para këshim pas qef që djali juj me zgjidh një nusë nga Kosova, apo në rëthinën ku jeton jo në Gjermani? Prisoria mu kanë shqiptare. S'kesh lujtë rol, a është atje, apo është to, kryesoria shqiptare, me dëshirën tonë. Qefi ma mirë është i kruhet i Prishtinës? Po, fatit të apet si dihet. A me qef, prej këtuit. Ju një një tjetër në pas këtë zhjel shqiptarët e dhëtë mas mire. Sa jo po. Ju, a këni e tu në një një jashtë edhe një një në Kosovë e një njëftu apo dhëtë jashtë? Këtë këtë për para jashtë. Oke. E unë e këto, ta na jem njëftu këto edhe këmë shkona tje. Oke, shumë mirë. Ju uroj fatë e shumë dash një njëtë. Tënë kalu shumë mirë. Po, Andi. Po, besoj mjaftu shumërën përgjigje, Gelin. Në regull. Gelin e shumë e mirë. Së është problem për mu, sheshe, plët, unë e sprita ju e dene. Je shumë e mirë, falimderit shumë, e po të presim netve tjera me lidhje direkte si kjo sonte. Falimderit për energjin që përna bjën. Falimderit. Mikrofoni këna me të ndruherën tjetër. Gjithqysh! Pro, ishte Gelina me një lidhje direkte nga sheshe, ta shkojmë me pak marketing, se zbëm pa marketing, e pas ta i këtemi me mësafiri në studio, kënë e kime sonë të ande? Sonë të kena zonja Melihate Termkolli. Pra, i kime ishte deputetën Melihate Termkolli, me cilën do të bisedojmë për temat të ndryshme. Shkojmë me marketing edhe këtemi në studio. Shkojmë me marketing edhe këtemi në studio.